në Zvicër me një dasëm, edhe ma lypi një kongë, e kish gjetë dikun krejt kafune që thojmë na, din, që kam lu ploni. Bash. Edhe, thash për besë nuk e di, a din, me mirësi, tha, qysh s'e di, tha, gjatë pauzës, thash. Tha, edhe isha në sofër, si këtu, tha, qysh bre s'e di, thash, marre, tha, mos me ditë këtë kongë, thash, ose thu. A bendin sonte kena me knu? Një bend jo i mrekullueshëm, po për një moment kesh ti menu, a janë Led Zeppelin, a do, kështu që... Po, ja kanë marrë... Secili është ma i mirë se tjetri. Ja kanë marrë dorën. Edhe sonte i kom se pindroj, i kom gjetë do pak ma të mirë dhe ma lira, si më tash, për shumë, dhe njeri për të një këqyrë ka pak edhe harxhimet. Duken ma të ri në pamje, apo? Edhe ma të ri, edhe ma të lirë, edhe janë prej... Ama çorba e lirë t'i djeg buzët. Çorba e lirë t'i djeg buzët, bash. Kështu që... Shpesh i na djeg dhe për sha zotin. Hajde se pak ma lirë edhe hajde se i mëson kongët. Pi 300 kongëve, një ta lypë dikush. Sa i ka mësu që të një, qatë bash që të se din. Me një të vjetër të merë qova, të ka ndodhë në me... Po, më ka ndodhë, edhe që thu, më ka ndodhë, isha në Zvicër me një dasëm, edhe ma lypi një kongë, e kish gjetë dikun krejt kafune që thojmë na, din, që kam lu ploni. Bash. Edhe, thash për besë nuk e di, a din, me mirësi, tha, qysh bre s'e di, tha, gjatë pauzës, thash. Tha, edhe isha në sofër, si këtu, tha, qysh bre s'e di, thash, marre, tha, mos me ditë këtë kongë. Thash, ose thuma titullin e kongës, se ashtë shumë, nuk di, Robert, mesin e kongës e thot një fjali, edhe tash... Titullin nuk e din edhe gjon një fjali. Edhe, ja ba e thash, për besë nuk e di. La kongë dul poshtë. Jo, sot s'e di për cilin. Jo, a? E, po më një farë mënyrë, bukur mirë ma boni bajat kështu, a din, tha, po mi me kesh, tha, din, mirë, krejt kongëtar, tha, po, s'ke po tha sonte kurgja. Huh. Oh, edhe pja baj thash, a ban me të pyet diçka? Tha po, urdhna, edhe në mosh pak. Po dhe po që ata... Edhe, tha, tha urdhna, çka po dhe më pyet, thash, a të ka ndodhë nëherë te mjeku me shku? Tha po, edhe thash, okej, mirë. A të ka ndodhë, thash, nëherë, ta ka qitë mjeku një recetë? Thash, edhe ke shku në barnatore, e ke lyp atë recetë, tha po, mirë. A të ka ndodhë me thonë ai i barnatores, farmacisti, më fal që qët bar nuk e kemi, Po, ta... Po, një zavendësim. Zavendësim. Kështu që edhe me thonë që të nuk e di, po, qa është, po, një zavendësim ta bëj. Edhe kjo ishte, po mendoj, një farë lloj e nxjerrë, nëse me thonë. Po kështu s'do me thonë që je këngëtar edhe dush mi ditë gjitha këngët. Unë mendoj që është gabim për ata që mendojnë si ti që këndon. Kjo është se me shku te gjinekologu mi thonë zerma që të dhëmë. Ka me të I ka me të dhëmë. Se sot kuk na dhe thonë ma shumë se që me sa qela këta. Ajtë, sa ke qelë? A se ma dënë me lagë fytin, nese me knu ma ne. E menojmë çka kena me knu, te kena me knu, po e vërtet. Amo e gjojmë një që e dim me recet një kongë. Me recet kena me gjojmë, po. Me recet, po. po. Pa zavendësim. Jo, tanë në barnatore, në fakt, tanë nëpër farmacia në barnatore, thojnë se kemi me qitë emën, po është zavendësimi, do më thonë, i njëjtë, po, veç me emën tjetër, po. Qështu më falë se... S'ka lidhje, mos tani se. Urdhno. E dim që je edhe në FSK. Po. Qysh e